Kan mjaftuar vetëm disa minuta që biznesi isa pungritur i familjes Alkushi në fshatin Vrion të përfundoi shkrumbuar. Në flakët e zjarrit përfunduan të djegura 250 dele dhe 130 qingja. Në mëngjes u zgjua më erdhi babai dhe gjetëm të gjithë shkrumuar nga të katërt anët. Sa u çuam, hapëm portat me dëshqira, dogjëm dhe duart, edhe nuk që e pa mundur të ashtu. As një dele, as bar, as gjë të djegura. Sa milion lekë? Dëmi mbi 100 ca milion. Ikëm falimentuam. Mundi. Të pa pun 4 veta. Sasia e baktive sa po kishte ardhur nga Spanja, familja Alkushi në tentativë për të ngritur një biznes modern, kishte përzjedhur racën loka, i cila njëhet për prodhimin e lartë të qumshtit. Bashme baktit u dojshë të rësisht edhe godina e biznesit familjar. Me dashje, pa dashje, dëmi u bë, pak të sasë këtë musishtet në një muj. Nuk e dita një që lishme ishte. Nga përnija, ra elektriku, ra rëfejas. Unë këtu isha në punë me komplet, me djemë, me grua të tërë. Dy djemë të bariu të rushdi Alkushi ishin trajnuar në Spajnë për të quar për para iniciativën në biznes. Autoritetet e bashkisë Finiq ishin në vendngjarje dhe premtuan mbështetje për familjen Alkushi. Zjarr fiksja është përgjigjur me njerë, është ka ardhur në vendin e ngjarjes. Fatkeqësisht situata është shumë e vështirë për shkak edhe të gjendjes së stallës edhe të magazinës. Pas kësaj do shikojmë strukturat përkatëse të bashkisë, do shikojmë për shkaqet që sollën këtë dëm të madh dhe mundësinë për të ndihmuar pronarin e stallës me çfarë të kemi mundësi nga bashkia ose nga shteti. Sipas zjarrfikësve, lënda ushqimore e konservuar ka ndihmuar që zjarri të përhapet me shpejtësi dhe flakët të dalin jashtë kontrollit.